Bakshpur, Purloin, and Recep. We have entered in the month of Rajab. After this month is the month of Sha'ban, and after Sha'ban is the month of Ramadan. That's why the scholar will advise us that in the month of Rajab, we start preparing ourselves for the holy month of Ramadan. Pra, kem yu në muaj në Recep, dhe pas muaj në Recep, vjen muaj Sha'ban, dhe pas Sha'ban vjen muaj Ramazan. Pra ndaj, muaj Recep është muaj ku neve përgatitemi për muaj në madh të Ramazan. The scholars have said that the month of Rajab is like planting the seed. The month of Sha'ban is like watering the seed. And the month of Ramadan is getting the fruits of the tree of Allah subhanahu wa ta'ala. Djetarët thonë që muaj Recep është sikur e mbjell farën e mirësisë së Allah subhanahu wa ta'ala. Kurse muaj Sha'ban është kur e ujit filizin e mirësisë së Allah subhanahu wa ta'ala. Dhe muaj Ramadan është muaj kur merë frutet e pemës së mirësisë së rahmetit mëshirës së Allah subhanahu wa ta'ala. In the month of Ramadan, there is no any special prayers, there is no any special actions, deeds that we can do. But in this month, as being as the sacred month, Allah Ta'ala says in the Quran, إِنَّ عِدَّةَ الشُّهُورِ عِنْدَ اللَّهِ اثْنَا عَشَرَ شَهْرًا فِي كِتَابِ اللَّهِ يَوْمَ خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ مِنْهَا أَرْبَعَةٌ حُرُمٌ. When Allah Ta'ala created the sky and the earth, He made counting the time with 12 months and wrote down in his book, and out of these 12 months, 4 are sacred. And one of these 4 is the month of Rajab. So in this month, we increase doing good deeds, we increase helping people, we increase giving more charity, we increase preparing ourselves for the month of Ramadan. In the month of Rajab, there is no any special dua, there is no any special salah. We continue doing the same as the other months, but we can increase more so we get ready for the month of Ramadan. Në muajin e Recepit nuk kam ndonjë namaz të veçantë, një dua të veçantë, por neve mund t'i shtojmë namazet, mund t'i shtojmë ibadetin, mund t'i shtojmë duat, sepse muaji i Recep është një nga muajt e shenjtë që Allah thot në Kur'an, nga 12 muaj 4 janë të shenjtë, dhe një prej atyre është muaji i Recep. Prandaj në këtë muaj ta shtojmë mirësinë, t'i bëjmë mirë njëri tjetrit, të ndihmojmë të varfrit dhe të dobët, dhe t'i lutemi më tepër Allahut Ta'ala, sepse kështu e përgatisim veten tonë për muajin e madh të Ramazanit. Now some people in the month of Rajab, they start fasting. Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam have not told us any special fasting on the month of Rajab. He fasted during the whole year, every month, every week, only on Mondays and Thursdays, to make it easy for people. So whoever likes to fast, he can fast every Monday and Thursday of this month of Rajab, and also Sha'ban, and then he's ready for the full month fasting of Ramadan. Disa njerës agjerojnë në muajin Recep. Pejgamberi jonë sallallahu alaihi wasallam ka agjeruar gjithë vitin dhe çdo javë vetëm të hënave dhe vetëm të enteve. Kështu që edhe në muajin Recep, në qoftë se doni të agjeroni, mund vazhdoni të agjeroni të hënat edhe të entet, sipas sunetit të pejgamberit tonë Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Now some people like to fast the whole month of Rajab and the whole month of Sha'ban and then the whole month of Ramadan. This is some habit or tradition that people have started themselves. We don't see this from the hadith of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. If they want to do it, they can do it. If they are healthy to do it, they can do it. And may Allah subhanahu wa ta'ala reward them for doing it. And Allah Jalla Jalaluhu will give them rewards that will be put on the scale, on their scale, on the day of judgment. Disa njerëz e mbajnë të gjithë muajin e Ramazanit, mbajnë dhe muajin e Recepit, dhe muajin e Sha'ban, dhe muajin e Ramazanit, tre muaj bashkë. Kjo nuk është nga tradita e pejgamberit tonë Muhammed sallallahu alaihi wasallam, sepse pejgamberi alaihi salatu wasallam është munduar ta bëj të lehtë fenë tonë. Nuk jo çdo njeri mund t'i bëjë ti mbaj tre muaj. Kështu që në qoftë se ndonjëri ka dëshirë të mbaj, mund t'i mbaj. Allahu ja shpërblet, mund t'i mbaj të gjitha ditët, dhe Allahu xhaleshanu ja le soft dhe përgatitet për muajin e Ramazanit.
So this is the month of Rajab that we increase special tawbah. Tawbah is istighfar, asking forgiveness from Allah subhanahu wa ta'ala to forgive us. So we purify ourselves in the month of Rajab, in the month of Sha'ban, to get ready for the month of Ramadan. Në muajin e Rajabit tashmë më tepër tawbe istighfar, pendimi, të pendohemi Allahu xhelalu xhelaluhu që të pastrohemi në muajin e Rajab dhe në muajin e Sha'ban, dhe të jemi të pastruar dhe të përgati për muajin e madh të Ramazanit. E lutim Allahun xhelalu xhelaluhu ta bëj besimtar të devotshëm dhe na rrisi besimin e imanit tonë çdo ditë. We pray towards Allah Ta'ala to make us obedient towards His wills and to increase our iman, faith, every single day. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.